psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje. Ju përshëndes nga emisioni Historia ime në televizionin Klan, është takimi ynë i përditshëm rreth orës 12:30 për të ndarë historitë, për të ndarë fenomenet, këndvështrimet e ndryshme që kemi për ngjarje nga më të ndryshmet. Në ditën e sotme do të kem protagoniste dy zonja. E para quhet Edlira Bejtulla. Është një grua 48 vjeçare, është një nënë e cila do të rrëfej historinë e saj. Një histori që i përket, në fakt, historisë së shumë nënave, jo vetëm në Shqipëri. Ajo është një nënë që ka një djalë me crregullim të spektrit të sjelljes, apo atë që ne quajmë rëndom me autizëm. Çdo të thotë kesh një djalë me autizëm. Por mbi të gjitha mënyra se si e ka menaxhuar kjo nënë atë shokun të ronditjen e parë që ka patur, kur kuptoi që i biri vuante nga crregullimi i spektrit të sjelljes. Nuk vendosi të dorëzohet, vendosi të marrë në dorë frenat e jetës saj dhe frenat e jetës së të birit, dhe sot ne do të flasim për një djalë piktor. Ka mbushur studion tonë me pikturat e tij. Do të flasim për një grua që ka shkruar dhe vazhdon të shkruaj për t'u ardhur në ndihmë grave të tjera, nënave të tjera, të cilat kanë të njëjtën problematik me fëmijët e tyre. Do të flas një grua që në një moshë të caktuar përjeton dhe divorcin, dhe në të gjithë këtë situatë kaotike, di t'ja dali. Pres në studio Edlirën pas pak. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Jam në studio me Edlirën, ajo është nëna e Edrinit Sallakut. Unë nuk e di të prezantoj si Edlira apo si nëna e Edrinit, se ai tani është piktor. Si të duash, si të dyja. Unë jam nëna e Edrinit, që kam sfiduar dhe vetë sfidën. Domethënë, duke u inspiruar nga dashuria e një nëne, që vetëm një nënë mund ta bëj këtë. Unë këtu kam pikturat e Edrinit, pikturat jo vetëm në këtë telajën që kam afër dhe që më pëlqeu dhe thash që do ta kem gjatë gjithë emisionit këtu, por në të gjithë studion ton është një galeri, le të themi sot, një galeri pikture. Drini që kur ka filluar të pikturoj? Drini fillesat nisi në shkollë, kur ishte në shkollën 9 vjeçare, dhe aty spikati talenti ti, pasi unë e trajtoja me mësoj autodidakt, filozofim, psikologjin, metodikat se si unë ta rehabilitoja autizmin apo problemin e ti mbi sjelljen. Dhe unë përdorja shumë taktika, ndërto ishte edhe piktura, ngjyrat, i mësoja ngjyrat, ndërkohë Drini nuk e kuptonte ngjyrën. Domethënë që kur ishte i vogël kuptonte ngjyrat vetëm pink të kuqe, dhe unë i mësova derisa i mësova ngjyrat me radhë dhe ja praktikoja përditë si terapi. I qartë. Edlira, unë doja të di momentin e parë kur kuptove që djali ishte me crregullim të sjelljes, të spektrit të sjelljes. Aha, do të tregoj fillesën. Fillesën. Po. Fillesa e Drinit nisi, domethënë, ju shfaq në moshën 1 vjeç. Në moshën 1 vjeç kur ai ndërpreu komunikimin dhe kontaktin në mënyrë të papritur me botën njerëzore, me të afërmet dhe me gjithçka. Ai ndërpreu të folurin, ndërpreu komunikimin dhe reagimet. U mbyll në botën e tij dhe nuk donte të komunikonte. Ai mund të komunikonte vetëm me mua si nën, pasi unë atë e ushqeja dhe ushqeja me gjë, domethënë kishte thjesht atë instiktin bir nën, domethënë që E qartë. Po ti çfarë kuptove? Se ndonjëherë në mosha kaq të hershme gabon, thua s'ka gjë se goja vjen më vonë, fillojnë këto. Ashtu si gjithë tjerët, s'ka gjë, unë vajta u konsultova me ekspertët e fushës, me psikolog, me më të mirët. I bëra analiza, sepse si gjithë prindrit ishte e kujdesshme, dhe analizat realisht i dilnin shumë mirë,
Dhe i thonin do bëhet, nuk është problem, e tjerë. Ndërkohë, ai vazhdonte regresin, nuk komunikonte, nuk ndërvepronte, nuk bashkëpunonte, ai komunikonte vetëm me mua. Dhe ekspertët e fushës më thanë, ky ka një autizëm, basi u konsultova me të gjithë ekspertët këtu që ishin shumë të mirë, thanë ky ka një autizëm shumë të rëndë, të shoqëruar me probleme shëndetësore, epilepsi, faringit akut, e shumë probleme të tjera, multi problema. Dhe thanë ky është shumë e vështirë të punohet me të dhe është shumë e vështirë që ky të rikuperohet. Bilesë më humbën në shpresat, thanë nuk ka për të rregulluar sepse autikët e rëndë nuk mund të rikuperohen dhe ti thjesht mund ta mbash kështu ta integrosh thjesht si nën, ta nxjerrësh nga lojra etj. Kjo ishte këshilla e tyre, ose ishte mundësia e braktisit në një institucion ku unë, të rivazhdoja jetën time, të vazhdoja karrierën time etj. Unë vendosa, i kam paraqitur dhe në librin Sfidë progresi autizmit, unë vendosa të zgjedh rrugën e sfidës. Ishin dy rrugë zgjidhje, rruga e braktisjes dhe rruga e sfidës. Unë vendosa të sfidoj gjithçka dhe unë harita të sfidoj gjithçka dhe vetë sfidën. Dhe unë tashmë dhe thash, vura objektive të time, unë do i sfidoj këtë pamundësi që të gjithë realisht ishte pamundësi. Dhe gjithçka do ta bëj të mundur. Këtë kam paraqitur dhe në dimensione drejt superiores, cili është libri, kam hapur një trendi të ri. Mbi se si të mund të bëhet të realizohen mundësit. Drini është 23 vjeç. 23 vjeç. Ti ke 23 vjet, 22 vjet, le të themi, që lufton. 22 vjeç. 22 vjet që ti vazhdoj lufton. Vazhdon dhe lufton. Ne shohim një djalë piktor këtu. Tashmë Drini është i realizuar, po. Ti tani si nën, bas se do flasim për etapat e ti të vështira, por unë dua të them, bas 22 vitesh përpjekje, sfidimi sfidës, po të citoj ty, ti je e qetë që sido që të vi jeta, Drini është një individ që ja del në jetë? Ai ja del në jetë, po, ai mund të eci me këmbë të veta. Por deficiencë këtu në Shqipëri është jo suportimi, i duhur apo autoriteteve. Për shembull, Drini mbaroi liceun artistik dhe u diplomua këtë vit. U bëm edhe me diplomë, pavarësisht mos problemit të tij akoma social që ka mos komunikimin jo në 100% të duhur. Por tash ai ka nevojë për mbështetjen shtetërore apo strukturat private që ta mbështesin që ai të punësohet, të ai të startojë jetën, tash ashtu si çdo fëmijë tjetër, çdo person tjetër, duhet të startojë jetën duke punuar, duke mbledhur të mira materiale dhe të mund të krijojë një familje. Kjo është problemi im si nën, që është një etapë tjetër zhvillimi që Drini për shembull mund ta bëjë këtë, pasi mori profesionin, ai mund të eci me këmbët e veta në jetë. E qartë. Le të shohim pak fotot dhe t'i komentojmë. Këtu? Kam lektruar të studentët e psikologjisë, këtu është në drejtori liceut artistik, në ekspozitën në shkollën e Drinit, po. Ky është mësuesi Loranti i pikturës që ka punuar me shumë dashuri, pasi nuk ishte, e falenderoj shumë, pasi nuk ishte metodikën e duhur për autikët. Është autiku i parë që u diplomua për 65 vjet në Shqipëri. Në Presidenti Meta. Presidenti Meta na nderoi me ekspozitën e tij që bëri në ambientet e presidencës në datën 2 prill në ditën e autizmit. Vjet. U organizua nga presidenca. Unë po i shpjegoja në këtë kohë, pasi ai nuk i kuptonte mirë artin e Drinit, dhe profesori tha Lira di t'i shpjegoj më mirë se ka dhe psikologjinë e artit. Ndërsa këtu është Drini në klasë? Këtu në klasë, po, këtu është mësuesja kujdestare, janë të gjithë nxënësit mbrapa, në që e shikonin nxënësit, dhe erdhën të tërë nxënësit e shkollës.
Ky është drejtoresha, që i falenderoj shumë dhe stafin, janë shumë të mirë. Drejtoresha Valbona, këto janë shoqet e kursit e klasës, piktore dhe këto, artiste. Këto e duan shumë drinin. Shoqet dhe shokët e duan shumë dhe thonë nuk harrim. Tu kam dalë me drinin kur bëjmë të pim kafe, foto kështu, celulari. Po, e kuptoj. Ti ke dhe një djalë Ka tjetër? qenë te Mihal Grameno, në klasë të 9. Këtu është në klasë të 9. Në Mihal Grameno, po. Ka bërë në ndjeqme Para të shkollës kemi dalë, po. Tu jemi te galeria duke pikturuar, ato abstrakte që i ka qef, gjithçka është arti drinit, ashtu unë e lej të lirë, ashtu si që mendon. Është bota e brendshme që ai transmeton. Qartë. E të lira, ti ke dhe një fëmijë tjetër? Po, kam Alsen, Als Sallaku, ai është 18 vjeç. Është 18 vjeç. Si e more vendimin të sillej një fëmijë tjetër në jetë mbasi fëmia i parë kishe frikë, mos kishe një... Ishte, realisht, unë nuk e kisha menduar, por është dhurat nga Zoti. Dhe thash, më thënë e kuptova mbash disa kohësh, me disa muaj, që unë isha realisht atë zane, dhe unë nuk e kuptova pasi unë merresha gjithë ditën me drinin. Çdo kohë ishte full dhe unë nuk kuptoja. Dhe nuk e kuptova këtë, por thash, kjo është dhurat nga Zoti, dhe unë do ta mbaj këtë, dhe ky do bëhet më i mirë dhe do të mbështesi vllajin. Dhe ky realisht u bë më i mirë. E ka shumë të mirë dhe mbështet vllajin, e do shumë, dhe është shumë pozitiv dhe inteligjent. Të ka ndihmuar gjatë kohës se... Po, ai, si të thuash, ka qenë dhe frymë inspiruese për drinin, pasi dhe ai është shumë i talentuar, është djalë shumë i talentuar. Edhe ai është ka... Piktor. Po, ka dhuntin e pikturës, por ai ka ëndra tjera, do të bëhet arkitekt ose do të bëhet një regjisor i famshëm. Këtë ëndër e ka patur që kur ka qenë i vogël. Dhe, do me thënë, artin e pikturës, sa leta drini thame që nuk arrin të komunikoj, drini bën shumë bukur pikturën, bën shumë bukur dhe foton e artit. Nxjerr shumë bukur dhe... Po djali tjetër? Edhe djali tjetër është fokusuar në mësimet më shumë. E qartë. është 18 vjeç? Është 18 vjeç, është adoleshent dhe unë e lej të lirë në mentalitetin e vetë, në ato dëshirat e veta. E qartë. Megjithatë, unë mendoj që ka dashur shumë energji që ti të merreshe me drinin. Kam idenë që ka qenë e vështirë që të mbaje në ekuilibër gjërat e tjera tjetës. Prioritet ka qenë drini. Si i përshkruan këto vite me drinin prioritet? Si ka qenë? Është shumë e vështirë kjo, kam kaluar shumë etapa të vështira, sepse të sfidosh gjithçka është shumë e pamundur dhe duke patur vetëm potencialin tënd, duke mos patur potencial ekonomik, pasi unë refuzova karrierën time, që është shumë e rëndësishme për jetën. Realisht, vetëm për të rregulluar një fëmijë që kishte nevojë për mua. Dhe gjithçka, në më thënë, kur nuk e karrierën, kur nuk e shoqërinë, kur nuk e... Ati unë dave, letë themi ti u shkëpute nga jeta sociale. U bërë autik edhe unë, do me ta kuptojnë pak se ka njerëz shumë të ndjeshëm, po thënë nga ty ata e kuptojnë që ti e the në sensin që u bëre e mbyllur, u tërhoqe, u fute në botën e tyre. U futa në botën e autizmit, sepse unë kisha një mision dhe një objektiv shumë të rëndësishëm, që unë duhet të futesha në thelb të autizmit, duhet të studioja shumë, të cilët kam mësuar shumë shkencat sociale, kam autodidakt, pasi unë nuk mund të mësoj të shkoja në fakultete me djalin përdore, nuk kisha mbështetje nga të afërmit. Të gjithë të afërmit u larguan, mos të them më diskriminuan. Dhe unë prapë vazhdoja me djalin përdore, edukoja djalin drinin autik, edukoja dhe djalin që ishte normal dhe është shumë e vështirë të kesh dy lloj, do me thonë, të alternosh dy lloj edukimesh në çdo lloj sensi. Unë lexoja, mësoja autodidakt, pasi nuk më mbështeti njeri të futesha në për fakultete të ndryshme. E qartë. Dhe unë bëja plane projekte të cilat i kam prezantuar në librat e mi që i kam bërë më vonë,
si thuash, autizmi është një sfidë shumë e rëndë, por është një sfidë që mund të kalohet me sukses dhe kanë treguar rrugën e suksesit. Po, dhe ne do ta shohim, këtë është albumi, katalogu i Është Drini. albumi, kanë bërë 4 libra dhe një modul shumë të rëndësishëm edukativ. Ky është modeli mësimit të aftësive ndryshe nga Edlira, është një modul, le të themi, për 365 ditët, një këshill që Edlira e ka përmbledhur në këtë libër për të gjithë prindrit që mund të kenë të njëjtën problematik me fëmijët e tyre dhe kjo është një gjë shumë e vlefshme në fakt për të gjithë ata prindër që kanë një situatë të tillë. Kanë problem dhe mund të trajtojnë vetë fëmin. Pasi unë kam të prekur në brendësi edhe trajtimin, edhe shkencën, edhe teoritë shkencore që kam hedhur në librat shkencor, dhe është gjithçka e futur në, siç të thash, u futa brenda në autizëm. Dhe i do lamban se shpërtheva një rrugë, ose shpalosa një rrugë të cilën suksesit, të cilën duhet ta ndjekin në prindrit apo personat që merren me këtë fushë në trajtimin e personave me aftësi ndryshe. Di që je divorcuar? Po, para 2 vjetësh? Para 3 vjetësh. Para 3 vjetësh. U lodh partneri nga rrugtimi përmes autizmit apo patët problematika të tjera, që nuk është nevojshme të tjera? Realisht, ai nuk më ka mbështetur kur në rrugën e time të sfidës, dhe pra problem, arriti, do me thënë që ai nuk ishte atë, jo vetëm mbështetjen, po arriti që edhe të më frenonte në punët e mia shkencore. Do të thënë në punët që unë doja të reflektoja mbi botën, të reflektoja humanisht dhe të ndihmoja nxënësit apo personat. Unë doja ndihmova Drinin, unë doja të ndihmoja humanisht. Do me thënë filloj të prekte dhe kodet do me thënë që unë i kam strikte morale dhe kodet të tjera, me thënë familjare, do me thënë devijoj. Burrat e dobët devijojnë në shumë mënyra, gjejnë mënyrën më të kollajt. Për shembull, i futen rrugës së alkoolit, futen rrugëve të ndryshme alternative, duke mos respektuar familjen apo duke mos respektuar kodet morale që janë të përcaktuara, do me thënë. Ti nuk e ke problem dhe... Unë e divorcova, isha unë që e divorcova, jo aji. Dhe aji nuk ishe dakord, sepse unë i bëja të tëra punët, unë kujdesesha për fëmijët, isha një nën shëmbullore, isha një grua shëmbullore, bashkëshorte shëmbullore, unë isha një shëmbull për gjithë komunitetin, për gjithë njerëzit, por... Si more këtë vendim? Në një moshë që ndoshta dikush mund të thotë që, shiko, kur hymë në një moshë të caktuar, nuk duhet parë shumë dashuria, e dëgjojmë shumë shpesh këtë, bëj një kompromis, se të duhet buri, qofte edhe për gjendje për një perspektiv, se tani kjo është jeta, se para se fundit, është gjysma e botës që jeton në kompromis, ti e ke, ka njerëz që se kanë, si e divorcove. Problemi është sepse nuk pranoj kompromise, të pati ato ideologjinë e vetë që nuk do më mbështeste deri në fund dhe do ishte ai vetvetja siç është dhe nuk pranoj ndryshimin që të ndryshonte në favor të familjes dhe të fëmijëve. Dhe unë u detyrova të zgjidhja këtë gjë duke mos përmendur gjëra të tjera, të cilat janë gjëra pa... Kjo ishte që nuk pranoj vazhdimsinë e mbështetjes. Do me thënë, realisht, unë nuk kam qenë e mbështetur. Djemtë si e përjetuan divorcin? Shumë djali vogël, e përjetuan keq, realisht. Edhe Drini? Edhe Drini diçka, jo Drinin, jo shumë. Drini ka botën e vetë. Djali vogël ka probleme me adoleshencën dhe realisht i duhet babai në jetën e tyre, por kjo ishte një
përzgjedhje, domethënë e tij, që ai hiku nga shtëpia dhe nuk donte të kishte përgjegjësi më për familjen, për fëmijët dhe mi la mua të tërë përgjegjësitë. Të dy djemt, përgjegjësinë e djalit autik, të gjitha përgjegjësitë. Dhe unë tashmë jam e detyruar të riformatoj jetën, domethënë të rifutem në studime, të rifutem punëve për të përballuar jetën me një djalë autik dhe me djalin tjetër, të dy kanë nevojë. Gjendet për djalin tjetër për të dy djemt? Filles, unë po kërkoj dhe sponsor për djalin, sepse nuk unë mbështet, këtu në Shqipëri nuk vlerësohet piktura. Dhe do flasim pjesën tjetër, dua të ndalem këtu, është baba i mirë për djemt pavarësisht se u nda me ty, i takon, i këshillon, ju gjendet afër? Djalit të vogël, po, e kam dërguar, do me thënë si me detyrim djalin e vogël, dhe djali vogël, po, ka filluar që e mban afër djalin e vogël. Kurse drinin ja, s'bëhet fjalë. Po gjatë kohës ishte në shtëpi me drinin, si ka qenë raporti ti? Nuk komunikonte, absolutisht. Nuk komunikonte? Raporti ishte negativ. Por pavarësisht, do me thënë, unë mundohesha ta edukoja dhe t'i thosha bëj këtë, bëj atë, duhet sillesh kështu, do me thënë, unë i bëja plan projekte për vete, për djalin e vogël, i cili e ndihmonte shumë mirë vllajin, por ky nuk pranonte që të ndihmonte djalin e tij, do me thënë drinin. Se drini kishte nevojë për ndihmë si të familjes, ashtu edhe të komunitetit. Se qa do të mund të bëjë një mësues apo një shok, duhet baza edukimit është në familja. E qartë, pra me sa kuptoj unë ti i e mora bërë për sipër të tëra. Ti e bërë shtylla e shtëpisë në gjitha aspektet. Të tëra. U bëre mësuesja e drinit, nëna e drinit, shoqja e drinit, doktoresha, infermiera, psikologja, dhe unë prandaj studioja shumë, që thash do aftësojnë vetë, pasi ishin, do me thënë, e deklaron të vetë, unë jam e pa aftë, nuk di, ku di unë s'di, po njeri u mësan. Me thënë janë ca gjëra që tu në Shqipëri burat e dobët përzjedhin rrugën më të kollajt dhe justifikojnë, gjenë mëjet e justifikimi. Por familja ka një kod moral, kanë kushte, kanë se cili ka detyrat e veta. Unë baja, si të thuash, 100 kunkuj në një sqetull. Do përbaloja punë të shtëpisë, sepse unë isha një grua dhe isha si patriarkalizëm, se unë kam folur në këtu ke libri e lirë, kam folur mbi se si duhet të hiqet ky patriarkalizmi, mentaliteti shumë i vjetruar. Edhe për të thënë për një grua që ja del kemi fjalën burnesh, nuk kemi një fjalë të dedikuar. Ajo është burnesh, themi. Se kjo nuk ka kuptim, nuk ka kuptim. Që ti duhet i bësh të tëra, është ajo koncepti tashi, si që është ajo foto që është ajo gruaja me një barë dhe burri ri dre zinxhirin. Nuk është kështu jeta familjare, ka përgjegjësi. Patjetër. Jo ti trisht drejtë zinxhir dhe gruaja ke në kurriz. Ti ke 3 vjet vetëm dhe po ja del. Po ja dal dhe janë suksesshme. Dhe po ecën mirë, drini po ecën mirë, pikturat e tij janë ne i shohim, por mbas hapësirës publicitare do të flasim si për pikturat e drinit, ashtu edhe për librat e lirës. Ajo është një grua me shumë vokacion, me shumë vullnet dhe mbi të gjitha me dëshirën e mirë për t'ia dalë me të birin e saj, por për të ndihmuar të gjithë ata prindër dhe ato familje të cilat kanë një fëmijë me crregullim të sjelljes të spektrit apo atë që e quajmë që janë të prekur nga autizmi. Pas hapësirës publicitare u pres sërish në studio. Te historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 24 24 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Themi në studia me Edlirën. Edlira, mua më pëlqej ka shumë kjo piktura, edhe më duket si në ngjyrat e Van Goghut të impresionistëve. Ai ka pasur tufën me lule diell dhe drini jote ka bërë lule diellin e kuq. Po, ka edhe tufë me lule dielli me ngjyra të ndryshme, i kam në galeri, në studio. Është vërtet mrekullis, se tregon pasqyrimin, dritat, refleksionet. Shumë e bukur është, shumë e bukur. Ka bërë edhe tufë me lule dielli, sepse
Lulja diellit për shembull ka veti që ndjek diellin dhe autikët janë diellor. Ato prezantojnë diell, t'japin ngrohtësi dhe un kam dhe shumë nxënës autik që i mësoj dhe të tillë janë. Kam shumë piktura këtu dhe dua që t'i shikoj me radhë. Mund të më thuash ndërkohë për to, mund të më flasësh. Janë interesante në fakt të gjitha. Janë riprodhime apo krijime? Jo, këto janë krijime. Për shembull, kjo piktura e parë, ka tematikën, ka fituar çmim Drini me para 4-5 vjetësh me akademikët kur ishte nxënës në shkollë të 9-vjeçare. U fut me akademikët e pikturës, artit figurativ dhe fitoj. Kjo është koncepti, tematika është koncepti i rinisë shqiptare për jetën dhe në çfarë dimensionesh. Drini ka prezantuar dimensionet, pasqyrimin e dimensioneve, do me thënë duhet mbi lartësimin, mbi një lartësim hynor. Dhe ato studentët më pyetnin shumë për këtë pikturë. Kjo është fantazia e Drinit, po Drini nuk mundet. Këtu tregon gjithë kolore, do me thënë gjithë popujt e botës, do me thënë global, duhet të shkojnë drejt të dritës hynore dhe reflektimi duhet të reflektojnë edhe në brezat e mëparshme, ose në etapat. Këtë e ka zakon Drini, që tregon etapat jetësore. Do kalojmë tek njëra, mua më pëlqen që ti prek pikturat, në fakt. Piktura po nuk u prek, si vajzë piktori që jam, e di shumë mirë që studioja nuk është e ftohtë e një pikture, duhet ta prekësh te lajon, duhet të shohësh ngjyra, duhet ndjesh aromën e bojës së ujit apo të vajit. Kjo pikturë më pëlqen shumë. E pash sapo hyra. Çfarë është? Kjo është vizioni i një femre, vizioni angjëllore. Do me thënë mund të jetë vizioni i nënës, i një nënë botrore që shpërndan gjëra shumë bukura, pozitivitet dhe dashuri. Po vizioni i... Mund të jetë vizioni im. Po mund të jetë dhe vizioni një të dashure, mendon që Drini? Mund të ketë në idet e ti një... Drini po, Drini pëlqen shumë vajzat dhe vajzat e duan shumë Drinin. Se është simpatik. Drini është shumë i mirë dhe shumë i dashur, është dhe kavalier për shoqet. Si është raporti ti me shokët, me shoqet? Mirë, Drini është... Si është një ana sociale, e pranojnë në shoqëri, e ke ndjerë stigmën e një... E pranojnë vetëm këto që kanë botën e artit dhe vlerësojnë shumë Drinin. Shpesh, bota e artit ndryshon, gjason me, do më thënë e kuptojnë shumë mirë hynoren dhe prosperitetin. Me shokët e klasës, dilte, ftoni në përparti, ose një kafe, ose... Jo, kjo vetëm mund të futej të kafja pranë shkollës me ambientin e shokëve dhe shoqeve. E qartë. Po, më shumë ja, do me thënë në mbas diteve ja, është në vështirë. Që të pranojnë dhe t'jenë në shoqëri. Nuk shoqëria jonë shqiptare nuk është e përgatitur për këta. Shoqëria jonë shqiptare, prandaj unë kam bërë gjithë të progrese mbi konceptet, duhen ndryshuar dimensionet e koncepteve. Sërsa unë kam kritik vetëm për shoqërinë shqiptare dhe shoqëritë botrore. Duhet të ndryshojnë dimensionet e koncepteve, këndvështrime, se gjithë kush ka të personalitetin apo individualitetin e ti, botën e ti. Drini ka shumë botë. Pse mos pranohet kjo botë? E qartë. Kjo është mos kuptimi, nuk e kuptojnë një. Dakor, të ti e përpjekur ti shpjegosh në librat e tu. Unë kam disa libra, për shembull. Një ndër librat është Progres, sfida e autizmit. Që është këtu. Sfida progres e autizmit. Ke libër tjetër përmes labirinteve të autizmit. Një tjetër libër. Një tjetër botim është Dimensionet drejt superiores. Po, është trendi filozofik 7D, 7 dimensional. Ke dhe Edëlir? Edëlir, që tregon përjetimin emocional, timin dhe si unë duhet largohet kjo patriarkalizmi dhe të femrat apo prindrit duhet të sfidojnë problemet jetësore duke vetë edukuar, një edukat e re, në kupton, edukat afektive. Se e gjede si mënyrë për të shkruar, se ka dhe prindër të tjerë që
mund t'i kemë përjetimet e tua, mund t'jenë shumë ndihmues për njëri tjetrin, dhe ju keni një komunitet prindërish që unë e di me shoqata, me njëri tjetrin, e ndihmoni njëri tjetrin, plus minus e ndihmoni njëri tjetrin. Pse vendoset t'i hedhësh në libra të gjitha këto? Unë vendosa t'i hedh në libra, sepse rrugtimin tim dhe suksesin tim nuk e ka patur asnjë prindër dhe prind, dhe ky është një sukses, po të them, unik në botë, e bërë vetëm nga një nënë e vetme, për rreth një ambient diskriminues, apo një ambient paragjikues, patriarkal. Dhe unë shoh që ka shumë deficienca. Dhe këto deficienca, unë thash, po i hedh në libër dhe më thanë që këto librat mund të bëhen një film shumë i bukur, që të bëhet një frym inspiruese për botën mbar, sepse bota ka nevojë për njerëz që sfidojnë, njerëz të suksesshëm. Dhe bota ka shumë nevojë për ndihmë, do me thënë për orientime. Kjo është një rrugë sapo hapur nga unë dhe Drini, që gjithkush mund të futet në këtë rrugë dhe mund të jetë i suksesshëm. Unë këtu kam treguar teoritë, strategjit apo të faktuara se si këta prindër mund të bëjnë të suksesshëm kollaj duke blerë një libër, ose duke lexuar në bibliotekë, ose duke marrë borxh. Pra ti je për përvojën tënde, dhe secili adopton pastaj, e adopton në përputhje me rastin. Eksperiencën time, unë do je bëj show në gjithë botën, jo vetëm këtu në Shqipëri. Mua ma kërkojnë komuniteti, janë shumë të ma duan komuniteti, po anglez, norvegjez dhe indian. Indianët e duan shumë, pasi nuk kanë shumë autik, por janë më spiritualist dhe janë më të artit. Në kulturën e tyre, në traditën e tyre. Dhe i vlerësojnë shumë punën, dhe anën spirituale. Dashurinë dhe përkushtimin, se këtu janë gjitha. Plus që e kuptojnë shumë mirë se si unë po luftoj e vetme dhe dua të ndihmoj botën, dua të ndihmoj edhe persona që kanë fëmijë normal, pse jo? Është një shembull, është një modul. E vërtet, në fakt këtu shoh një sër certifikatash, janë certifikata të dhëna për ty, duket sikur ti ke marrë pjesë shumë aktive në organizime të ndryshme. Më kanë certifikuar organizata të ndryshme, botërore, pasi unë i kam reklamuar në Instagram, në Facebook, organizatat e kulturës arabe, egjiptiane, për mua ka shkruajtur edhe në afrikanët dhe japonezët, ka shkruajtur gazetar. Ke një certifikat të lëshuar këtu në Shqipëri, me sukses trajnimin për marketingu në performansën e një biznesi. Menaxhim marketingu, se unë kam mbaru ekonomikun. Për leadership këtu, ke certifikuar për të drejtat e njeriut njerëzore. Nuk e di ku ke gjetur kohën ti, me gjithë letë flasim hapur tani. Me gjitha të halë të mathë që kishe në shtëpi, ku gje kohën ti të shkoje, të certifikoheshe, të merje pjesë në për trajnime, si e ke menaxhuar? Unë kam bërë të tëra. Unë kam lexuar, kam studiuar, kam shërbyer. Ku e gjete kohën? Gjithë kohës, unë po të them nuk kam punuar. Puna ime ishte trajnimi Drinet. Unë kam mësuar biles, kam mësuar dhe autik falas. Do me thënë, kam mësuar në piktur, në përbamirësi. I kam gjetur kohën, koha gjendet. Unë edhe në kafe, kër e pi kafen me djalin, unë marrë 3 libra, me thartë të zhanreve të ndryshme, dhe thonë, Edlira, pse i merë 3 libra? Jo, lexoj një kapitull të një, do me thënë, unë nuk ri të merem me theshe theme, apo me gjëra të vogla. Unë në gjithmonë prioriteti im është të merret me gjëra të mëdhaja. Dhe këtë e kam prezentuar në librat e mi. Unë e shikoj me dimensione shumë më të larta jetën dhe me këndvështrime, dhe mua më pëlqen të bëj gjëra të mëdhaja. E qartë. Edlira, prandaj po bëj këto gjëra. Jo, edhe ata që ndoshta nuk e kuptojnë. Duhen bërë gjërat produktive. Unë kam teorinë, shkencën dhe produktivitetin. Ndërhyri në një shkencëtar, kryetari i shkencës japoneze, kur më intervistoi me 2 prill këtë vit gazetare shqiptare në Londër.
dhe më ndërhyj për punën e artit, fantazisë, apo ato janë superior. Vërtet, autikët janë superior, Asperger, që është niveli më i lartë, janë gjeni. Ato janë dhe superior, kanë fantazi, kanë inteligencë humane, kanë dhe inteligencë jo humane. Apo alienizimin, kam hedhur dhe alienizimin në thonjza. Shiko se po jep ca terma që ju të gjithi kuptojnë. Kam hedhur teori shkencore, e kuptoj. bombastike. Po patjetër, po ndoshta do t'i trajtojmë në një moment tjetër, ku të kemi edhe ndonjë zë më ndryshe. Dhe ky shkenstari më bëri kritik dhe i thash, ju shkenstarët keni hipoteza, po, ku i bazoni më argumentoj, thash, direkt, në drejt emisionit, në live, isha më... si ishim në karantin. Dhe aji mbeti kështu nuk mund të argumentoj. Akere, unë të gjitha libra dhe gjithë shka unë di të argumentoj. Unë të jap argumentime të bazuara në fakte. Dhe kjo është argumentim. Më falë zonjë, tha ti që nke një zonjë e madhe, tha dhe gjigante. Ne, unë nuk të harit ty. Dha dorheqe. E kuptoj. E tira, ti ke një përvoj jetë që vlen sa... shumë studime teorike. Dhe unë duaj që ta mbyll bisedën me ty me një mesazh që ti u jep familjeve që kanë fëmijë autik, sepse ndoshta ndonjëherë është një hall kaq i madh sa prindrit mpaken, prindrit ka raste që dorëzohen apo nuk e lën kur fëmijën e tyre, por dorëzohen për t'u marrë siç duhet me fëmijën e tyre. Çfarë mesazhi do t'u jepi këtyre familjeve sot? Unë jap mesazhin që të mos dorëzohen, sepse pamundësia realizohet në mundësi vetëm me dashuri, me përpjekje, me përkushtim dhe me një punë të palodhur. Unë kam punuar ditë natë dhe duhet të dhurojnë mirësi, duhet i duan fëmijët, familjet e tyre, bashkëshortët, duhet gjithë si komunitet, duhet të duan njëri tjetrin dhe unë them, ato do i sfidojnë dhe vetë sfidën. Do kalojnë etapa që kam kaluar unë. Pavarësisht që patriarkalizmit, unë kam sfiduar gjithë shka. Dhe pamundësia nuk ekziston. Ekzistojnë mundësi. Dhe mundësit mund t'i gjesh. Ti ke sfiduar gjithë shka dhe sot ke një djalë piktor me piktura të mrekullueshme. Dhe gjithë shka, dhe fëmijët e tyre do bëhen... Me piktura të mrekullueshme ti ke shkruar gjithë këto libra. Djali këtë genin e piktorit duhet ta ketë nga ty se ti e tërë ngjyra, ke ardhur në studio dhe na mbushë studion me ngjyrat e tua, me këtë kuqe, me xixa, me dritë. Më pëlqen dhe autikët janë diellar, unë jam shenja Luanit, realisht jam diellore dhe më pëlqen të prezantoj. Megjithatë, unë të falenderoj shumë që ishe në studio, sepse na dhe një energji shumë të mirë. Drini do ta përqafosh nga ne. Ai është një piktor, është një artist dhe gjithmonë do të jetë kjo studio e hapur për të, për artin e tij dhe për të gjithë fëmijët që mund të ndjehen ndryshe, por që dua t'ju them, ju duam shumë. Jeni të ndryshëm, jemi të ndryshëm, bota prandaj është e bukur sepse jemi të gjithë të ndryshëm. Të falenderoj shumë që ishe këtu. Miq, pas hapësirës publicitare, do të vazhdojmë së bashku me një tjetër histori. Te Historia ime rrëfeni historinë tuaj. Na kontaktoni në numrin e telefonit 069 47 44 44 4 ose nëpërmjet emailit, Facebookut apo Instagramit. Ngjarjet e vogla sjellin ndryshimet e mëdha. Dakor, në pjesën e tretë të emisionit, ne do të ndalemi te një tjetër portret gruaje, i ndryshëm nga Edlira që patëm pak më para. Ajo quhet Landa Bakalli, është instruktore palestre. Jemi përpara pushimeve, si do qofshin këto pushime. Këtë vit përsëri janë pushime ku duhet të kurojmë trupin, duhet jemi në formë dhe mbi të gjitha duhet të rrisim vetbesimin tek vetja jonë. Landa na ndihmon, jo vetëm për të patur një trup të tonifikuar, por për të qenë edhe femra që në radhë të parë pëlqejnë veten për atë që jemi dhe më pas le të jenë burrat ata që vendosin nëse na pëlqejnë apo jo. Ndjekim reportazhin dhe bisedën që kemi zhvilluar me Landën. Energjike në harmoni me trupin dhe mendjen. Çdo gjë nis nga pasioni dhe përfundon në një disiplinë që të jep jo vetëm satisfaksion, por edhe të rrit vetvlerësimin.
Të jesh instruktor palestre, duhet shumë punë dhe shumë dashuri për profesionin. Kjo është Landa Bakalli, instruktore prej 20 vitesh. E gjejmë Landën gjithmonë në lëvizje. 1, kërce, hape, lartë gjuri, 5, hapi kratë, pam pam. Përshëndetje Landa, ne të gjetëm në krye të detyrës. Dita jote në fakt fillon herët në mëngjes. Kur hapet palestra? Është e vërtet, palestra hapet që në orën 7 të mëngjesit. Nis me programin e mëngjesit, disa ushtrime, kemi grupe arubie, kemi ushtrimet personalizuara për personat të veçantë, edhe t'jep energji pozitive dhe ta bën të nisë ditën me pozitivitet. Ky ritmi jot i jashtëm, mund të themi që sigurisht ju jep energji dhe të gjithë grupit që ne sapo e pam me ato ushtrime që në fakt të kanë dhënë linja perfekte. Faleminderit. Do donim të dinim buron nga diçka e brendshme, sigurisht. Në fakt, kjo që bëjon këtu nuk është punë, ma nuk më lodh. Përkundrezi, kjo është pasion, kjo është ajo që bëjon më mirë, kjo është ajo që unë e bëj me zemër, e bëj me gjithë mendjen time, e bëj me gjithë energjitë e mia pozitive, të cilat mundojmë t'ia transmetoj edhe tjerëve. Kështu që çdo ditë e imja nis me stërvitje dhe përpiqem që hap pas hapi t'ua transmetoj dhe personave që vinë palestër, që shikojnë se trupin mund ta komandojmë neve me energjinë tonë pozitive. Nga brenda e përcjellim dhe jashtë. Landa, ju e keni nisur shumë herët këtë profesion, i cili është edhe pasion sigurisht, se ndryshe nuk do të bëhej. Duket si arti i trupit. Është e vërtet, unë e kam nisur me aktivitet fizik që e vogël, pastaj në gjimnaz ishte do vendosja. Me që se njëri nga prindrit e mi ishte në degën e mjekësisë, duhet të vendosja midis mjekësisë dhe sportit. Por babai im më ka marrë në kafe dhe më ka thënë dëgjoj, unë mendoj se ti shkëlqen në sport. Pra, më mirë parandaloj sëmundjen se sa të merresh me të smor. Konkurova tek të dyja i mora, në mjekësi dola tek shtesa, ndërsa në sport sipër. Pra, babai jot vërtet e kish nuhatur profesionin e duhur, atë që ti e bëje vërtet me pasion dhe me dëshirë. Çdo prind e njeh më së miri fëmijën e tij, sigurisht që dhe babai im më njihte mua dhe më dha shtys, më dha krah, më dha përkraje gjatë gjithë kohës, në çdo ndeshje, në çdo stërvitje ai ishte aty. Ju keni mbaruar Universitetin e Sportit, në mos gaboj. Është një shkollë e vështirë, sepse gjithmonë na është krijuar ideja se mjafton të kesh dëshirë, mjafton të kesh vullnet dhe mjafton të bësh shumë stërvitje. Ndërkohë, çfarë teknikash të mëson universiteti dhe si e njeh një instruktor trupin e një personi që vjen në palestër? E zëm, unë do të vi sot tek ty dhe do të them, unë kam dëshirë të heq nga trupi im për shembull 8 kg, ndërkohë që nuk di asgjë për trupin tim. Unë kam mbaruar Akademinë e Edukimit Fizik dhe Sporteve, siç të thash isha midis dy, mjekësisë dhe fiskulturës, dhe bazat e mjekësisë i kisha marrë. Dhe ajo që doja unë që të bëja ishte që të vazhdoj aktivitetin fizik, sportet në përgjithësi. Dhe mendoj se nëse ti shkon diku dhe ti bën më të mirën tënde, ti do shkëlqesh kurdo, mjafton ti jesh në habitatin tënd. Dhe aty kam krijuar baza, do me thënë, çdo lënde i kam dhënë kohën e saj, i kam dhënë përgjegjësinë e saj, i kam dhënë si të njoh muskujt e trupit, si të mund të stërvit këto grup muskujt të ndryshëm. Për shembull, nëse ti e njeh më së miri trupin tënd, ti mund ta punosh atë. Pra, ti e njeh metabolizmin tënd, ti e di sa merr ai kalori, ti e di sa harxhon ai, ti e di si ta përdorësh ato si plastelina, që ti e rregullon dhe jep format e tua. Jam përpjekur që ta mbaroj atë shkollë me shumë zemër, me shumë dëshirë dhe me shumë pasion, që të shërbej në të ardhmen dhe mos ta kem punë, por ta kem pasion dhe kënaqësi. Kënaqësia ime është kur unë shikoj që një nga klientët e mi, një nga vajzat që arrin rezultatin aty ku duam në fund. Dhe kjo është ajo që unë marr kënaqësi më shumë se sa kur punoj. Veç teknikave që të mëson shkolla sigurisht dhe pjesave anatomike të trupit normalisht dhe pjesëve të ndryshme të trupit. A krijon një instruktor palestre, a krijon Landa ushtrime? Si është dita jote? Përveç se vjen në palestër sigurisht dhe merresh me klientët e tu, merresh me grupet e ndryshme dhe me trajtimet e ndryshme. Çdo klient ka një program të caktuar, është ideja? Atëherë, përveç dita ime nis që herët në mëngjes, unë jam mësuese në një nga gjimnazet e Tiranës dhe pasi mbaroj
punon atje si mësuese edukimit fizik dhe sporteve, kthehem, kaloj pak kohë me familjen dhe pjesa gjithë tjetër e pasdites është në palestër. Asnjëri nuk mjaftohet me atë njohuri që ka. Gjithmonë njeriu kërkon nga vetja për më shumë, studion më shumë, lexon më shumë për të përgjigjur kërkesave të klientëve, metabolizmëve të ndryshme, njerëzve të ndryshëm dhe stërvitjet e fundit, pse jo. Unë përpiqem që të jem koherente. Do me thonë, me të rejat e fundit që dalin për stërvitjen të lexoj, t'i praktikoj, njëkohësisht t'i praktikoj tek vetja, shikoj çfarë rezultate kanë, shikoj te klientë të ndryshëm dhe vendos bazat e stërvitjes. Do të thotë që në një farë mënyrë edhe krijon. Po, unë në fakultetin e sporteve i kam marrë shtyllat bazat. Tani ato shtylla duhen ndërtuar, duhen vendosur mure, duhet çuar më lart. Që të arrish diçka, duhet që ti të kërkosh nga vetja, të kërkosh më shumë, të japësh më shumë, sigurisht që unë krijoj. Unë kur mbyll syt, shikoj gjëra të reja, mendoj çfarë do bëj nesër, mendoj çfarë do bëj diçka që personave të duket interesante dhe njëkohësisht të japë rezultat, që mos t'i bëhet monotone gjithçka në një ditë, çdo ditë një gjë. Pra përpiqem që stërvitjen t'ja ndërtoj në formë të tillë që të jetë argëtuese, që ato të humbin në stërvitje ndërkohë që ato janë duke harxuar te kalori, janë duke marrë dhe benefitet e stërvitjes. Lenda ju jeni nën, keni fëmijë, keni ndërtuar familje? Po, unë jam nën e 2 fëmijëve, Ester dhe Mateo. Esteri është 13 vjeç dhe Mateo është 8 vjeç. Dhe jeni bërë nën shumë e re, kam përshtypjen, cila është mosha juaj? Jam bërë 25 vjeç nën, jam shumë e lumtur. Familja aktuale, domethënë familja që kam, çdo njeri ka pasione. Por nëse ti nuk të mbështet ato pasione që ke, unë kam qenë e llastuar. Në fazën kur isha në gjimnaz, më mbështete familja ime. Tani më mbështet familja ime që kam krijuar, domethënë që unë në jetë bëj gjërat që dua. Bashkëshorti juaj është i të njëjtit profesion apo ju ndani pasione të ndryshme kur vjen si thua biseda në lidhje me profesionin? Faktikisht bashkëshorti im nuk është i të njëjtit profesion me mua, jemi një orë në palestër, unë kam qenë zysha e trajnerit personal. Por që më mbështet. Më mbështet, më ka krijuar kushtet dhe mundësit që unë ta kem këtë palestër time, që unë të punoj, që unë të kënaqem me punën time dhe ai kujdeset për pjesën tjetër të familjes. Interesant fakti që bashkëshorti juaj ka qenë fillimisht klient në palestrën tuaj. Kuptoni diçka teksa i shpalosni programin e gjithë që ju bëni për çdo individ që vjen këtu? Jo, biles kishim goxha korniza, unë isha zysha dhe ai ishte klienti që kështu nuk guxonte të ashtaj gjë. Po pastaj gjërat kaluan dhe kuptuam. Në fakt, atëherë e the dhe një mesazh shumë të bukur që njeriu ja del kur ka pasionin, por ja del edhe kur ka mbështetjen. Dhe është një gjë shumë e bukur të mendosh që bashkëshorti juaj, përveç se ka qenë klienti i palestrës tuaj, ka qenë edhe mbështetja juaj më e madhe. Po fëmijët janë të dhënë mbas sportit, i ke filluar ti ngacmosh pak t'ja u japësh atë edukatën sportive, që në fakt për hir të së vërtetës është një gjë shumë e mirë. Unë jam dakord me atë mendimin që ti nuk ke nevojë ti mësosh fëmijës, se fëmia mëson nga ty. Pra, ti je shembulli më i mirë i fëmijës tënd. Në kohën që unë pushoj, zakonisht lë telefonin dhe aloj Esterit dhe kur shikoj, Esteri është përpjekur që t'i jap ato përgjigje që do t'i kisha dhënë dhe unë. Pra, ti duhet konsumosh ushqim, kaq para palestre, ti duhet bësh një aktivitet fizik të rregullt, ti duhet kesh durim për të humbur në peshë. Domethënë, nëse ti jep një lëvizje, ajo e kap më një herë. Edhe Mateo përpiqet që më ndjeki. E duan pra, ata sportin? janë çka jam unë. E drejt, do të thotë që e duan sportin. E duan ja ke dhënë neve të gjithë e duam sportin. Ne të gjithë e duam sportin. Ne kam thënë edhe në intervistën tjetër, çdo gjë e bëjmë në lojë. Që kështu interesante. Bashkëshorti vazhdon me palestrën apo hoqë dorë? Okej, në momentin që më njohi mua hoqë dorë në palestra. Kështu është kur triumfon dashuria. Megjithatë është shumë interesante dinamika e jetës tënde sepse gjithçka lidhet me këtë gjë që ti e do kaq shumë dhe që është kthyer në profesion, në pasion dhe në profesion pa diskutim. Do donim të dinim a ka klient të vështirë? A ka klient që presin rezultate të menjëhershme dhe sa duhet që ne ta kthejmë veten tonë, ta tjetërsojmë trupin tonë? Sa vullnet duhet dhe sa punë duhet? Pjesa më e madhe e njerëzve kërkojnë që të kenë rezultate menjëhershëm. Dhe duhet i mësojmë gjithë secili dhe duhet ta bindim tek atëherë kur trupi jon na thotë jo, ne duhet ta bindemi që shikoj se për të arritur diçka duhet kemi durim. Ne mundemi për të arritur aty ku duam. Pra, njëri metabolizmi një individi nga metabolizmi individi tjetër ndryshon. Ne duhet kemi durim, t'i japim kohën e dur stërvitjes dhe
për të pasur një rezultat, duhet kohë. Unë dua të haj gjellën tani, për gjella do kohë që të bëhet edhe trupi jam. Duhet të adaptohet njërë me ngarkesën, duhet të marrin ngarkesën në mënyrë graduale dhe pastaj të filloj të reagoj. Në fund të fundit, neve duhet kemi durim për të arritur aty ku duam. Asnjëherë nuk është e pamundur. Kam rreth 20 vite eksperiencë dhe nuk më ka zhgënjur kur, nëse një person punon, ka këmbgulje, ai gjithmonë ka arritur aty ku do. Sigurisht, duke ruajtur anonimatin e të gjithë personave që vinë këtu, të klientëve të tu. A ka patur raste kur kanë qenë të demoralizuar dhe pastaj kanë ardhur dhe kanë thënë Landa ti ke bërë një mrekulli. Nuk do ta besoja dot kur që unë mund të tjetërsohesha në këtë mënyrë. Në fakt, para se të ndodhte karantina, unë kam pasur një personal, të cilës i jam mbi kokë. Një nga arsyet se ajo donte të humbte peshë ishte se kishte kohë që nuk kishte fëmijë dhe duhet të humbiste peshë për të pasur një fëmijë. Dhe gjatë kohës karantinës, neve punuam fort me atë, humbën shumë, domethënë disa 10-15 kilogram, dhe një nga lajmet më të bukura që unë marr është që Landa ti do bësh teze. Mrekulli. Po, pra, në fillim fare nuk adaptoj me ngarkesën, kishte humbje ekuilibri, sa vinte këtu nuk mundem, por që në fund fare atë pritshmëri dhe rezultatet janë më të bukura se ajo që ti lodhesh. Në fakt, po ta shohësh pak më thellë se sa ajo sipërfaqja, ju jeni ndër njerëzit me profesionin që i ktheni njerëzve dashurinë për veten. Dhe i bëni të shpresojnë, sepse besoj se të gjithë duam një trup të bukur që të jemi më të pranueshëm për të tjerët, por ajo që është më rëndësishme është të jemi më të pranueshëm për veten tonë. Faktikisht, kjo është një nga synimet dhe objektivat që unë i kam bën vetes, që nëse unë e shikoj një person në palestër që vjen, unë jam e bindur 100% që unë do punoj me atë person, që neve aty të arrim aty ku duam dhe personi të ndjehet mirë me veten, të ketë vetbesim dhe të shikoj ndryshim, se duke parë ndryshim, punon akoma më shumë. Shoqëria jote, familjarët e tu, janë pjesë e palestrës tënde? Do me thënë, përveç shoqërisë së universitetit, se sigurisht ata janë persona që janë marrë me sport dhe paka shumë janë persona që e duan sportin. Flasim të tjerë që nuk kanë lidhje me këtë profesion. Një pjesë e mirë e shoqërisë tonë janë persona që kanë lidhje me palestër. Pra, unë kam krijuar miqësi me vajzat në palestër, kam krijuar dhe miqësi familjare, madje edhe pushimet i kalojmë bashkë. Që kur shkojmë me pushime në mëngjes, bëjmë aktivitetin fizik, pim kafen, ushqemi së bashku, kalojmë kohë me njëri tjetrin, luajmë fundjavave voleboll. Pra, një pjesë e mirë e shoqërisë tonë është pjesë e palestrës. Pra, po më thua që në një farë mënyrë keni krijuar atë familjen tuaj, që ju lidh së bashku sigurisht pasioni për sportin. Për të dalë nga klishet e mesazheve, në fund të gjithë shkaje, pse duhet të bëjmë sport? Njeriu bën atë që ndjen me zemër, bën atë që ndjen me mendje, bën atë që e bën të ndihet mirë, bën atë që ndihet i vlerësuar, që mund t'i kalosh vështirësitë lehtë, që mund t'ia dalësh vetë, që ti je i shëndetshëm plotësisht nga ana e brendshme dhe nga ana e jashtme. Fundit kjo është jeta. Pra, që ti të ndjesh mirë me veten, ti ka përcjellsh më lehtë vështirësitë, mos kesh probleme shëndetësore, dhe të ndjesh në relaks. Ne morëm një energji shumë pozitive. Faleminderit, është kënaqësi. Dhe mbi të gjitha na bën të reflektojmë, sepse kur shohim këto linja, dhe këto linja në fakt, na bën të mendojmë që duhet të nxitojmë dhe të shkojmë me vrap në palestër. Faktikisht, dhe vajzat që janë duke punuar aty, më përcjellin po të njëjtën energji. Njëra nga vajzat është motra ime, që e kam pasur pas vetes, Gerta. Ja, dhe Gerta. Që e kam pasur gjithmonë pas vetes. Dhe më pëlqen t'ua transmetoj dhe të tjerëve. Çdo instruktore që vjen, që kërkon që të mësoj, nuk mbaj asgjë të fshet. Pra gjithçka kam, dua t'ia transmetoj dhe tjerëve. Interesante edhe kjo pjesë. Një tjetër metodë do të thonë që mjeshtri gjithmonë mban një gur rezervë në xhep. Pak po. Ne po të lëm të shijosh pjesën tjetër të ushtrimeve dhe ndërkohë po e shijojmë dhe ne së bashku me ty. Ishte kënaqësi, edhe në fund fare kam një mesazh njeriu, le të bëj atë që ka në zemër. Atëherë ta ndjekim, çfarë ka në zemër Landa? Mirupafshim. Mirupafshim. 7 ti, hop, 2 3 4 3 2 3 4. Ishte kjo emisioni Historia ime për sot, bashkë takohemi nesër, mirupafshim në emisionet tjera.
Ajo krye në një forcë shkatruese për veten e tij dhe për neve. Nuk rrëfej dot dëshpërimin. Ishte ndryshe nga të tjerët. Dhuna vazhdonte psikologjike, fizike, dhimbja më e madhe që mund të prek një familje.